Të ndruar shikues, në vazhdim të programit të mëngjesit do të flasim për shqiptarët në Kroaci. Dhe në këtë mëngjes kemi nderin të flasim me veprimtaren Ardita Lokaj. Mirë mëngjesi Ardita, mirë se erdhe në programin e mëngjesit. Mirë mëngjesi. Ju përshëndes së pari, juve Flonza, të përshëndes edhe të gjithë teleshikues dhe të gjithë fes muslimane, ju uroj festën e Bajramit. Me qenë se jemi në këto ditët e festës Bajramit. Atëherë Ardita, do të flasim përgjithësi për shqiptarët në Kroaci. Ne aty këtu sjellim ndonjë material, ndonjë vizitë që bëhet atje. Mirë, po do doja të di si jetojnë shqiptarët në Kroaci. Me qenë se numri i shqiptarëve që jetojnë në Kroaci nuk është i vogël. Jo, pikërisht nuk është. Është numri kogja i madhë edhe komuniteti shqiptarë bukur shumë mundë me thonë që edhe kërë u shpalë pavarësia e Kosovës, ka livis edhe shumë të ma tepër edhe kemi mbo si një lidhse me Kosovën, kemi fuqizun dër zhdo aspekt mardhanjet tona. Mirë, ju personalisht qësa ko jetoni atje? Une jetoj 37 vite në Zagreb. Dhe punoni në post? Po, une punoj në postën kroate në sektorin korporativ, kështu që është paka shumë jemi në njëtën drejtim fush, kështu që edhe po njeri edhe që punon në pavarësisht punës, e kipa këtë gjithë ko me omar edhe gjithmonë, do më thonë, me aktivitetën të ndryshme që përshin shqiptare që e tojnë. Qashtot, unë e thëmë gjithmonë, i thëmë vetit pikërisht, pa marë parasysh njëri ku jetën, absolutikisht pajtojmë edhe duhet të adaptohet në rrethin ku jetën, po duhet edhe më staron kush është, kjo është primare. Edhe une si veprimtare, kum edhe adhëtare, gjithmonë, ndoshta edhe genet, pak Lokaj, kum dash gjithmonë artin, e kum adhuru gjithmonë kulturën. Edhe kum bo disa hulumtime para 8 vite, edhe kum dash si vetë nga vullneti, nga inspirimi, motivimi, të rritë të ardhmen që ta njofin edhe mos të harojnë kulturën tonë. Kështu që në mënyrën time matë miren edhe synimin që e kumë pas në atë ko, normal, akoma e kam, se kjo nuk ndalet kur, që kultura jonë gjithmonë të njekën, kështu që para 8 vite, për muna me thonë 2012-shin, kemi bo një projekt me etnologën Bora Balaj edhe Zotin Shkelzin Regjën për herë të parë ku majt në salën Batroslav Lisinski një ekspozit ku i kemi të regu medjave dhe institucioneve, të rive, të gjitha trojeve shqiptare në përveshjeve, në për foto, sot ata me njoftë, me ditë, nga se cëla trojë ku është, të më thonë, nga rjedhim, kush jemi edhe të gjitha këto gjana. Sidomos, gjuha shqipe, për tritë është shumë e nevojshme të djetë. Të më thonë, ata e dinë, kroatishtën, jetojnë atë. Po, unën, kjo ka qenë vizioni dhe synimi imë. Edhe sot ndjem e kënaqur kur një fëmi apo një ri nuk e ka harru edhe sot flitet do më thonë atje në Zagreb apo ma gjërë në Kroaci për këtë atë projekt që kemi pas shumë sukses. Shqiptarët më përgjithësi Ardita të cilët lëvizin jashtë Kosovës e ruajnë me shumë fanatizëm tradicionalën, mundohen që ta kultivojnë ato brez pas brezi, që ti bajnë fëmijët ma afer, flasin shqip në shtëpi, i bëjnë edhe këto familjet në krasime, ndëj familje shqiptare? Ka,
Po, mund të më thonë që edhe jo në anën tjetër edhe jo në modernizu. Po, ka familje të cilat janë asimiluar? Po, jo në socializu, kështu që nuk është ndonjë problem. Po, po gjeneratat e reja, sa janë të inkuadruara, themi, sa shkullon prej tyre, si gjendën ata? Sepse kuptohet që gjeneratat e parat që kanë shku, shumica e familjeve kanë qenë të koncentruar për të siguruar miqenin e familjes. Mi po tani këto gjeneratat e reja, si që ndrojnë? Gjeneratat e reja, bukur shumë, mundë më thonë, për shkullon, kemi njështë intelektual, kemi shumë që në fushën e mjekësis, fushën e gazetaris, si profesorat të ndryshme, të lamis, që punojnë për institucione shtetënore, jo vequne, më thonë kemi shumë, edhe trit, e kanë zonat hapin, se sot përqësi krat kanë pas një bindje kështot për ne, para disa kohë, që vetë mire me fura, me argjentari, po pikërisht ju kemi të regu, sepse që edhe na jemi një popull që kemi njërës të intelektual, kështu që edhe ndërkohë e kanë pa kratë që në këtë drejtim jemi kështu. Të duhur. Jemi të zotë, në po të vajtë në zotë fusë. Mirë, e përmende pak merit sa ta të paret që kanë levizur atje. Jo të paret, po shqiptare që kanë levizur më dhe ndërvite. Shumisa për i tyre posedojnë biznese, që ofshën ato fura, argjendari, apo dhe biznese tjera të vogla dhe të mëdha. Edhe për ata, edhe kjo është pun, që unë e thamë, zdo pun nuk është e letë, sidomos në Kroaci. Sepse për të jetuar në Kroaci, ndoshta munda me thonë bota, Kosova e ka një vizion tjetër, po është sistemi pak ma ndryshe ku duhet me të vërtet të punohet. Une munda me thonë si nga vetë vetja, punojmë post, punojmë punë shtetit, po gjithmonë mundem edhe mundohem të punoj dy fish sasa një kolegë kroat, se është ma mirë për mu. Kuptoni? Po, po. Edhe kështu që edhe atje, njerëzit që i kanë furat, që i kanë argjentari, këta edhe ata i thonë mune që jënë intelektual, sepse edhe këto pun nuk është letë edhe atje, nështë ta, jo tash, po kërë ja kanë fillu në atë kohë, kërë ka qenë pak ma ndryshe situata. Po, pikërisht, mundë me thonë që përgjësi shqiptartë në Kroaci kanë hecë shumë për para, shumë. Edhe na, si kur për mu, dhe më thonë dikush ka qenë shembol, edhe une jam për dikon shembol, është një hapë që e kemi zonë që se cili të mësojmë nga njëni tjetrin edhe ta përkrahim njëni tjetrin, sepse shumë marrëdhënie të mira e kemi në Kroaci. Na, si komunitet. Ju jeni si modele, ata të cilët duan, qofshin të shkollon, apo të zgjedhin do një rrug tjetër, vendi është i barabartë për të gjithë? Te, për të gjithë. Nuk kemi krahasime, nuk kemi dallime, jemi të gjithë një. Po sa janë të bashkuar shqiptarët në Kroaci? Ju jeni veprimtarë atje dhe ko pas kohë mundoheni që përmes aktiviteteve të ndryshme t'i mbani shqiptarët e bashkuar. Sa po arrini që t'i mbani shqiptarët e bashkuar? Po tash, une vetëm si individ nuk mundem, do më thonë edhe une kom përkraje. Une nga komuniteti shqiptarë më përkrajin se pari dua pikërisht të falemderoj deputetes tonë që kemi shqiptarën e parlamentin kroatë, zonjë në Remina Lekaj. Ajo përkraje e ma e madhe, pas taj është unioni që më përkra në gjdo projekt, në gjdo ide, në gjdo mënyrë, në gjdo drejtim. Ku edhe para disa muaj e po ata bile edhe të arsyshme, edhe aty një synim, ku doja përveç kulturës, ku ndërvite, ku më qenë si një ullise, dhe me të Republikës e Kroacisë dhe Republikës e Kosovës, po ashtu edhe ku më dashtë me fuqizu edhe mediat Kosovë dhe Kroacisë. Po, e keni mbajtu një aktivitet ku ju keni diskutuar kryesisht
për mediat në Kosovë, mediat në Kroaci, sa mbështesin njëra tjetrën, sa pasqyruat jeta e shqiptarëve në Kroaci dhe çfarë doli si përfundim nga ajo tryezë? Doli me sukses se përveç që për momentin gjindem në Kosovë, edhe aktualisht dje që patëm, domethënë ndeshjen Kosovë dhe Kroaci. Nuk u treguat, themi kështu, bujar këtë aspekt. Po tash, si me thonë, une thëmë një fjalë, një thanje, dy shtete një shpirt, sepse I kom edhe Kosovën edhe Kroacin, dy shtetet e mija, po është një shpirt. Për këmë bërë tifo, dje? Vetëm bete sekret. E mirë. S'po vazhdojmë atë utja ndej. Edhe, kur ndigjova që kanë shku, që kanë përcjell mediat nga Kosova, ishte shumë knjatësi për mu. Me qenë që nuk I takoj lamis sporti drejtimit, jo madhuruse, po nuk jam fort diçka që e përcjell sportin, po që, prandaj unë thash, që kemi diskutu për kësë temë që e kum pas shumë arsyshme, që të lidhim se mos të vjen ndo një ekip, ndo një gazetar të përcjell përveç shumë kemi ambasadora, të kulturës, sportit, x ambasadora që kanë bo, që kanë kontribu për Kroaci, edhe të njef bota, jo Kosova, po të njef bota pak, të jemi rjedhave Kosovat, do më thonë, tjetë rjedhave kush janë ata që kanë njopë kontributin zhdo drejtim, kush ka mujtë me atë pozitivitet, me atë mu fuqit dvetën me kontribu për Kroaci. Pra, e keni pasur si qëllim më shumë që ti simulonit të tjerë që ti përqelin njerëzit e cilet, apo shqiptarit e cilet janë të sukseshëm? Po. Ti prezatojmë ata? Po. Qashtë, gjithësësi, pa tjetër, komuniteti jonë besoj që shumë ka rritë në Kroaci, kështu që edhe këm pas me të vërtet ideja që më ka lindë në atë ko, këm pas edhe me dëshirë që përgjësi ti fuqizoj edhe në përcjellim pak, se nuk është do më thonë vetëm arë një gazetar edhe do një vetëm si individ mi bo një intervjist me ta, apo veç me ardhë me vizitu. Po, me të vërtet, mi fuqizu dy shtetet në aspektin të medjave. Mirë, Elvira, po, ka ndo një ide, ndo një plan që keni në mendje ta realizori në të armën? Po, une jëm pikërisht në drejtimin e kulturës, se, si e thash pak ma parë, jo më adhurus e kulturës, artit, gjuhës, dua të ruët kjo. Para një muje, për në kanë shpalë si antare e degës historiande, kresis, pashtu dhe shoqatës që o formuar në Deqan, Beqir Ag Vokshi, edhe përfaqësuese nga Kroacia. Kështu që pikërisht unë doja ta falenderoj të gjithëve që më kanë përkra edhe që kanë pas... E këto shumë të obligojnë edhe ma tjetër me umarë me këto qështë. Po, ta shufuta edhe në histori, pa tjetër do të vazhdojmë. Kështu që jo do të vazhdojmë, po me shpirt edhe me knatësi, se me kontribu për komunitetin tonë, është nuk ka ma knatësi, edhe boj punën me shpirt e me zemër. Mirë, Ardita, ka dhe është një numër I madhi studentët që vinë në Kroaci, studentët shqiptarë që vinë në Kroaci, zgjedhin degë të ndryshme për përfunduar studime. Ka dhe kur ju takoni ata, apo ju ndimoni fillimisht për gjërat të cilat ka nevojë? Si jo, kemi njështë të duhur se që gjinden në çdo moment për mi drejtu, si do qoftë, për ndo një ndim, ndo një biset, ndo një këshil, kështu që shdo sepse ata vinë në një vend ku është pa I njohur për ata, edhe shdo shqiptar që është atje, qaqë po thomë jemi të afërt me njëni tjetërin, që kemi shdo moment për kushtuar për ata.
kemi ko. Mirë shumë. Po këto vizitat e tua në Kosovë, janë të shpeshta? Ke shoqëri këtu? Shumë. Si e kalon? Mund të më thonë se kam pikërisht jam nga Gjakova. Dua ta theksoj edhe në Gjakove kam familjen, që unë e përshëndes, tash. A, me siguri që përna shojnë këto mëngjes, po, kemi shumë shikues nga Gjakova. E përshëndes të gjithë familjen time në Gjakov, edhe jashtë Gjakoves, shoqërin time, krejt trojeve shqiptare, edhe në Kosovë, ku kam shoqëni më të madhe, që ata të gjithë kanë studiu, pikërisht, kanë qenë studenta, kanë qenë specializim. Në Kroaci dhe pastaj keni ruajtur kontaktet. Qashtot, kështu që u rujt, u majt, ajo shoqëni, se tash unë kur të vi në Prishtinë, apo në dhe vendet tjera, ata mu më gjinden. A, për kujdesën. E mira këthejet me të miren. Është e vërtet që mira. Ardita, më falë. Ardita, unë të falendroj shumë për kohën që e ofruat për një dhe për shikuesit e programit të mëngjesit, edhe uroj që të keni shumë suksesi me këto aktivitetet të cilat i ndërmeni ndërkohë. Unë e pikërisht ju të doja të falendroj edhe juve për ftesë, edhe ndihem shumë privilegjuar që sot në këtë mëngjes isha së bashku me ju edhe me të gjithë teleshikues Radio Kosovës. Faleminderit shumë, Ardita. Përshëndesim edhe të gjithë shqiptarët të cilët jetojnë në Kroaci. Pak emocionet i kanë bërë vetën, sepse sonte do të jemi edhe në Radio Kosovë, prandaj e thash. Jemi një shtëpi, Radio Televizioni i Kosovës. Po, e prandaj e thash, po doja ta përmirësoj në Televizionin e Kosovës. Doja të përshëndes edhe njëherë të gjithë, edhe ju faleminderoj për ftesë. Edhe ju dëshiroj edhe juve sukses. Faleminderit. Gjithas mirat edhe për juve. Faleminderit. Pra mi shtë dashur këtu dhe përfundojmë bisedën me Mysafirën e ftuar. Bisedua me Ardita Lokaj, ndërmjetare në Kroaci. Ndërsa programin e mëngjesit e vazhdojmë me promo dhe me njerë më pas kalujmë lidhjen të kanali i treti RTK-s për që lënë në shoqëritë e edicionit informativë.